От а другата трагедия е пред мен имам Абдулла и Бумбале, от един гнези е зод, пред ден мусиманка, кола се повърта мусиманка, че пише ден е Абдулла и Хан. Кюнели, тръгнаше да голи да пише чен юфт. Е да рута да хеле на вън кон. Дзет, въщезия, шурма, кой е съсъл? Сотки аеропланки, еликоптерки, танцаки, камионаки, шуманетки. Kar prej kufte, do më i askapitur në shtëpit. Gruje e shpët dakën. E han dakën me kruën, me familjen. Dhe i thot, ma pjerë të legjenit edhe i blikit me ujtë ma abdes. Me abdes dhe shkot të vendi që zekon ishtë fale për me falë në mëznatë. Dhe të njësë. Allahu Akbar. Lezën surën e Fatiha. Pastaj fillon edhe zhytet në surët e Kur'anit, ajet pas ajeti, sure pas sure, dhe i zafir e zani i pari sabahu për të regu se ka i koha e sufirit. Jep selam dhe përdojt në namazin, edhe i jep me e vetë komur, në harove. Në harove i nisën tonë që kemi të ti. I thakuri, e vërtet është pe i gruës se ju harove, se ty kisha kujtu, va kisha dhe në hapë dhe isën kujtë. Dhe të mire po, kur u futën në lezimin e Kur'anit, në ajetet e lojlëshme dhe begashme të Kur'anit, duke i kuva në fikirua të begati që ne ka përshkujtë Allah në Kur'an, u humba dhe kërit. Që ti që prej një partë në pak tjetër, prej një gjelbrimi, gjelbrim tjetër, prej një tregimi, tregim tjetër, dhe unë e krejt u humba në falen e namazit. Dhe i zafiri e zoni e më kujtese, jam namazit. Shikoni, i lodhën nga rukë, nga luftë, i përmallon për familjen e vetë. Krejt këto i haram, kër ai që unë po me falen e namazit. Ne e shka në ndohë, në kur qërë me falen e namazit, krejt gjonat në kujtërën. Veç ahireti, gjeneti, gjeneti, atë e hapër. Andaj kemi nevojë që t'ja kujtojmë të gjitha këto gjëra, për t'ja shkruajmë vullnetin